Përshëndetje. Përshëndetje. Si paraqitet aktualisht situata në vend? Situata gjatë ditës së sotme është më e stabilizuar në krahasim me ditën e dieshme, ku pati një përfshirje pothuajse të gjithë territorit të vendit të nga rreshjet e shiut, të cilët sollën edhe rritjen e intensitetit të prurjeve të lumenjve, kryesisht lumit të Vjosa dhe të lumit të Shkumbin. Niveli tyre tashmë ka rënë, ata nuk paraqesin më rrezik, ashtu sikurse edhe në zonat e tjera nuk ka probleme për çështjet e përmbytjeve. Zona veriore kryesisht është karakterizuar nga rënje të rreshjeve të dëborës, ku ka një sasi të konsiderueshme të rreshjeve, por që nuk ka bllokim të rrugëve kryesore, të akseve nacionale, por gjithashtu mbeten disa shqetësime në rrugë rurale, kryesisht në qarkun e Peshkopis, rruga Peshkopi-Lur, në atë të Shkodrës qafthore Bog, në Vidhkuq disa problematika, ku po punohet gjithashtu edhe për hapjen e këtyre segmenteve, por që trashësia e borës nuk është e konsideruar. Po, e thatë edhe ju disa akse që janë pak më problematike, si do të menaxhohet mirëmbajtja e tyre, pasi për shembull rruga e Arbrit në një pjesë të saj dihet që intensiteti i rreshjeve dhe era është shumë e fortë. Rruga e Arbrit ka një specifik, pasi një pjesë e saj, një segment i cili ka një bypass, është i vështirë dhe në këto kushte do të duhet të monitorohet edhe nga shërbimet e policisë dhe nga autoriteti rrugor, por gjithashtu edhe operatori i cili ka marrë përsipër të bëjë mirëmbajtjen e rrugës do të vazhdojë të punojë intensivisht me të gjitha mjetet dhe teknikën e pasur në dispozicion për ta zhbllokuar dhe për ta pasur të gatshme këtë rrugë. Kuptohet gjatë ditës së dieshme sapo u inaugurua, sapo u hap, pati dhe një kuriozitet të shtuar gjithë qytetarëve dhe banorëve, të cilët lëvizën më një herë, por pa me mjete edhe të pa kontrolluara, pa zinxhir dhe me goma jo dimërore, që shkaktuan edhe një kolaps i cili u zgjidh shumë shpejt nga shërbimet e policisë, nga shërbimet e tjera dhe nga prezenca e emergjencave civile. Si parashikoni situatën në orët në vim, ku me sa duket moti keq do të na shoqërojë edhe në javët në vazhdim? Sapo kemi hyrë në stinën e dimrit dhe është normale që do të ketë prezencë edhe të rreshjeve të borës, edhe të shiut, do të ketë edhe problematika, ndaj dhe prej disa kohësh Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile, Ministria e Mbrojtjes dhe gjitha strukturat dhe institucionet qendrore operacionale të sistemit të mbrojtjes civile janë në vend në gatishmëri. Njësitë e pushtetit vendor, prefekturat, kanë hartuar planet e emergjensave, kanë në gatishmëri të gjitha kapacitetet e tyre të parashikuar në ligjin 45 për mbrojtje civile. Ne jemi duke monitoruar situatën në shkallë vendi, jemi në gatishmëri të plot për të ardhur në ndim me të gjitha mundësit për çdo situatë emergjente të krijuar. Është moment i cili është në përgatitje dhe pikërisht për këtë punë, për disa kohësh kemi sjellë në vëmendje të gjitha strukturave, ashtu sikurse gjejmë të rastit edhe të banorëve, t'ju bëjmë thirrje të përgatiten, të bëjnë të kujdesshëm për të pasur ato kapacitetet të nevojshme që mund t'ju shërbejnë për mos u izoluar apo dhe për të gjetur kontaktet e nevojshme për t'ju ardhur në ndihmë më njëherë nga të gjitha strukturat e pushtetit apo të shtetit që kanë për detyrë reagimin e menjëhershëm për emergjencën civile. Po, nuk e di nëse ka ndonjë ndryshim sa i përket situatës së mirëmbajtjes së rrugëve, e cila ka qenë edhe një problem, bllokimi i tyre apo akulli në rrugë. Dhe vitin e shkuar ka pasur Vitet e fundit duhet të theksuar fakti se problemi i rrugëve nacionale thuajse është i zgjidhur. Është zgjidhur sepse
Autoriteti rrugor ka vendosur kontrata me operator të cilët kanë marrë përsipër segment të gjitha segmentet e rrugëve nacionale në shkallë vendi për t'i mirë mbajtur dhe për t'i pastruar apo për të zhbllokuar bllokimin e tyre nga dëbora dhe për Por që nuk e kanë kryer detyrën dhe ju e dini një vit më parë pati një problematik. Pati problematik, por që situatat jashtëzakonshme, sikur qenë ato të shkurtit të cilat mund të vënë vështirësi edhe shtete shumë herë më të mëdha se sa ne me kapacitete shumë herë më të sofistikuara, por gjithsesi kjo nuk ka të thotë që operatorët apo dhe strukturat nuk janë në gatishmëri. Ato janë në gatishmëri. Shpresojmë të mos kemi mos i dua haq të acaruara sikurse ajo është shkurtit të fillim vitit, por gjithsesi ras pas rasti i kemi që të gjitha mundësitë për t'i ardhur në ndihmë më njëherë, për të mbështetur apo edhe për të suportuar çdo nevojë që do të kenë njësitë e pushtetit vendor apo dhe segmentet caktuara të akseve rrugore. Zotë Çako, faleminderit që ishe me ne. Faleminderit.